Për sot do bëjmë reçel ftoj. Dhe me lëkura të reçelit do bëjmë prevede ftoj. Për reçelin e ftojit kemi marr 3 kg ftoj, të cilat do t'i pastrojmë nga pushi, do t'i lajmë, do t'i qrojmë dhe do përfitojmë 2 kg ftoa të grirë. Për 2 kg ftoj na duhen 2 kg sheqer. Do marrim ftojnë, do i presim tela tela, do t'i futim në ujë, do shtrydhim dhe 1 limon. Do mundohemi që mos na skuqet ftoj. Pastaj, pasi ti kemi prerë kubik të vegjël, do t'i vëmë në zjarr, do t'i japim një valë të lehtë dhe lëngun që ta ngelet nga zjerrja e ftojve, do i hedhim sheqerin, do bëhet sherbeti dhe pastaj të gjithë ftojnë të zjerr do t'i hedhim në sherbet. Do i lëmë derisa ato të lidhen së bashku me njëra tjetrën, të krijohet një masë e lëngshme trash. Dhe mbas andaj do e heqim, do e lëmë të ftohet dhe do e servirim. Mos në dhe. Tani i kemi qëruar të gjithë ftojnët, i kemi prerë në kubik të vegjël, i vëmë sa të marrin një valë dhe mbas andaj do t'i futim në shërbet. Që ftojnë ka zirë, e kemi pulluar, e kemi heqër minjan dhe tani përgatisim shërbetin. Kemi idhur 2 litra ujë, edhim edhe 2 litra sheqerë. Përzim komplet sheqeri me ujë, derisa të zjejtë të bëhet masa e trash të amam për shërbet, dhe mbas andaj edhim ftojën e zjerë të shërbeti. I lejmë të zinë së bashku derisa të lidhen, të bëhet lëngu i trash, shërbeti vazhdon zjerjen. Një e fikim reçelin, e lejmë të ftojët dhe e zjejtë pas 3-4 orësh. E kemi vënë reçelin po zin për herë të dytë dhe tani marrim lugë dhe ja heqim shkumbën që lëshon anën e bardhë. Reçeli i ftojit ka përfunduar zjerin. Kemi marrë 2-3 gjethe barbaroz. Ja hedhim brenda. E lëmë sa të marrë një val. E heqim, e lëmë të ftohet. E hedhim për kavanoza dhe reçeli i ftojit është gati. Reçeli është ftohur e kemi serviru në pjatë. Ju bëftë mirë!